Elhajda Dani dhe balerinin saj Lediani janë çifti më i përfolur për momentin. Dyshja që pranuan publikisht këtë histori të Dancing with the Stars janë pritur me shumë komente, jo vetëm nga publiku. Duke kujtuar se balerini e nisi këtë eksperiencë i fejuar me biondën bukuroshe ditjone, por duke se ndjenjat për Elhajdën kanë bërë që fejesës së tyre t'i vinte fundi. Madje vetë balerini reagoi pas deklaratave në rjet, që duke se nuk kanë qenë edhe shumë mbështetëse ndaj tij. Ishe dashura e Ledianit nuk bëri asnjë koment për lajmet e shumta në rjet, por zgjodhi të postonte foto që u interpretuan si mesazh nga ana e ndjekësve të cilët kanë kryqëzuar këngëtaren. Në fillim të spektaklit, ishe fejuara e Lediani dhe Elhajda kishin një raport të mirë, madje në rjetet sociale ato komentonin në fotot e njëra tjetrës, por tashmë Elhajda dhe Lediani nuk e fshehin më këtë raport të nisur pas një ndarje jo shumë të lehtë. Festa e Krishtlindjeve ka sjell edhe formalizimin e këtij çifti. Ashtu si kemi kuptuar nga rjetet sociale, Lediani ka qenë në Shkodër ku edhe ka darkuar me familjen e këngëtares. Madje vetë këngëtarja postoi një video ku shfaqeshin të dashurit e saj të zemrës, por nuk është pritur me të njëjtin entuziazëm kjo lidhje në familjen e balerinit. Ose të paktën kjo është ajo që u kuptua nga nata finale e Dancing. Eno Popi prezantonte familjarët e të dyve që ndodheshin në publik. Nëna dhe vllai Lediani dukeshin të tensionuar ndërkohë që balerini bënte thirrje nga skena të pushonin. Një tjetër detaj që bëri që ndjekësit të mendojnë se familja e balerinit nuk është dakord, është fakti që prindrit e të dyve janë ulur në largësi nga njëri tjetrin në publik.